Përshëndetje të dashur televizionistë të televizionit të reja që takojmë sërish në edicionin informativ. Lajmi do të fillojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë ka informuar se janë detektuar 9 raste të reja të variantit Omicron të koronavirusit në vendin tonë. Sipas tyre, nga numri total i të testuarve 24 gjysejt tek 9 pacientë është zbuluar varianti i ri virusit që përbën 37.5% të mostrave pozitiv. Të gjithë pacientët pozitiv janë nga Shkupi, ndërsa një është nga Koçani. Ndërkaq, pas një periudhe të gjatë kohore, numri të infektuarve me koronavirus ka kaluar mbi 1000. Autoritetet shëndetësore kanë informuar se 24 orët e kaluara prej 7483 testime të kryera kanë rezultuar 1.197 raste të reja pozitiv me COVID-19, ndërsa 331 të infektuar janë shëruar. Qyteti Shkupit vazhdon edhe mëtej të mbetet vatra infektimeve me koronavirus, ku vetëm në 24 orët e fundit janë regjistruar 766 raste të reja pozitiv. Institucionet e shëndetësisë gjithashtu informojnë se 15 persona kanë humbur jetë si pasojë koronavirusit, 12 prej tyre në 24 orët e fundit edhe ato 3 prej tyre ishin nga Shkupi. Dhe manastiri 2 nga Ohri dhe një i vdekur ishte nga Prilepi, Velesi, Vallandova dhe Struga. Ndërsa, si pas regjistit terminim, në periudën pre 23.12.2021, gjermë 2.1 i pari 2022, janë regjistruar edhe 3 personat të tjerë që kanë dëruar jet nga COVID-19. Kemi tregues të mirë ekonomik dhe realizimet e arritura në vitin e kaluar 2021, ka shkruar në Facebook kryetari i LSDM-s dhe mandatar për formimin e qeverisë së re, Dimitar Kovacevski. Të hyrat janë rritur, kanë një nivel të rritjes së realizimit prej 15.3%, që do të thotë më shumë para për qytetarët. Rritja ekonomisë këtë vit do të jetë mbi 4%, që do të thotë se masat ekonomike që kemi zbatuar si qeveri kanë dhënë rezultate. Kemi nivelin më të lartë të realizimit deri më tani të shpenzimeve kapitale, realizim më të lartë për 45% krahasuar me vitin e kaluar. Deficiti është më i ulës se sa ishte planifikuar, duke arritur në 5.4% të BPV-s, që do të thotë se borxhi i ekonomisë ishte më i ulët. Ky është një tjetër konfirmim se ekonomia është e stabilizuar dhe pres që në vitin 2022 të realizohen projeksionet për të shpejtuar rritjen e ekonomisë në interes të qytetarëve dhe ekonomisë. Në vitin e të cilën vijnë sfidat e reja me krizën energjetike, ekonomia dhe shteti janë të gatshëm të ndihmojnë qytetarët dhe kompanitë, ka shkruar Kovacevski në Facebook. Presidenti Stevo Pendaroski sot zhvilloi bisedë telefonike me Sir Staurpech, përfaqësuesin special të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut për Ballkanin Perëndimor. Duke i uruar për emërimin e ri, Pendaroski tha se emërimi përfaqësuesi special për Ballkanin Perëndimor nga kryeministri Boris Johnson është konfirmuar i qartë i përkushtuar të Mbretërisë së Bashkuar për rrugën e stabilitetit dhe prosperitetit në rajon. Në një oktim thuesi gjatë bisedës u shkëmbien mendimet për sfidat aktuale të sigurisë në rajon, si dhe për pasojat e dëmshme të korrupsionit të lartë dhe krimit të organizuar në zhvillimin ekonomisë dhe demokratisë në rajon. Përfaqësuesi Perç paralajmëroi vizitën të shpejtë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Dita e parë e Krishtlindjes 7 janari e premte, si pas kalendarit ortodoks, është ditë jo pune për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Si që kumtoj Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, ditë jo pune është palur në përputhje me ligjin për festat. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale u auron Krishtlindjen qytetarëve të fesë ortodokse. Këto ishin materia që kanë ndodhur në vendin tonë, e lajme do t'i vazhdojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me rajonin tonë. Në komuna Dibër dhe Qendëzhup, numri më i madh i popullsisë është vaksinuar me dozën e parë, të dytë, por edhe dozën e tretë. Por sërish, kohën e fundit, ka një ulje të vaksinimi, kështu që drejtori i spitalit të Dibrës Bakia Lili apelon edhe një herë tek popullata që të vaksinohet nga COVID-19. Si pasi, mbrojtja nga COVID-19 bëhet vetëm me vaksinimin kundër virusit. Në spitalin modular në Dibër, çdo ditë bëhet vaksinim për mbrojtje nga COVID-19 i popullatës të komunave Dibër dhe Qendëzhup. Alili potencon se vaksina ka nga të gjithë llojet edhe
të nga vaksinat kineze Sinopharm dhe Sinovac, por edhe Pfizer dhe AstraZeneca. Për të vaksinuar, nuk ka nevoj para prakish për të paraqitur, por shkohet në spitali modular dhe e pranohet vaksinimi. A i veçmas u bën thirrje popullatës që të bëjnë dozën e tretë të vaksinimit, pasi e njëjta është apel edhe Ministrisë së Shëndetësisë, por edhe Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Në prag të festave të fund vitit në komuna Dibër dhe Qendëzhupsi dhe Mavro Vorostur, sipas shoqatave të kurbeqarëve dhe agjencive turistike, arritën mbi 2000 kurbeqarë dhe antarë të familjeve të tyre. Numri më i madh i tyre ishte nga Italia, por kishte edhe nga Zvicra, Gjermania dhe vende të tjera të Europës. Dje dhe sot faktikisht përfundon kthimi masiv i tyre, edhe atë me transportu udhëtarëve ndërkombëtar, por edhe me automjetet e tyre personale. Në bisedën që kishim me një pjesëtar të kurbeqarëve, informua se për hyrje nga vendi që kanë ardhur duhet dokumenta të vaksinimit si dhe test PCR. Ky vit ishte me më pak kurbeqarë, respektivisht gjysmën nga vitet më parë, pasi që akoma jetojmë me prezencën e pandemisë COVID-19. Në Parku Nacional Mavrovë gjatë vitit 2021 u realizuan shumë projekte për rritjen e turizmit avanturistik. Në Parku Nacional Mavrovë, siç është e njohur, projekti i fundit ishte promovimi i shpellës së Shkarkovës. Drejtori i Parkut Nacional Saimir Ajdini në promovimi tha se ky projekt me domethënie të madhe i përkrahur nga grupacioni Dinariti do të rrit numrin e turistëve e veçmas atyre që mire me turizmin avanturistik. Kjo shpellë është shumë atraktive dhe faktikisht është sanuar pasi që paraprakisht ka vizitorë në të. Pos kësaj shpelle, në sferën e turizmit avanturistik, kishte edhe projekte në pjesët të tjera të Parkut Nacional Mavrovë. Edhe gjatë vitit 2022 priten projekte të tjera me qëllim që parkut ju ofroj më shumë mundësi për zhvillimin e turizmit. Në seancën e saj të fundit, Këshilli i Komunës Dibër në përputhje me kompetencat të parapara me statutin të Komunës Dibër, me propozim të komisionit kompetent të miratoj programin Këshilli në të cilën parashihet aktiviteti për vitin 2022. Me kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe veqeverisjes lokale dhe statuti Komunës Dibër janë parapara aktivitete për këtë vit. Bëhet fjalë për aktivitete në sferën e veprimtarisë komunale, urbanizmit, kulturë, sport, shërbimi shëndetësor, primar, edukimi parashkollor, arsimi fillor dhe i mesëm, mbrojtja e ambientit jetësor, mbrojtja nga zjarri dhe fatkeqësive elementare si dhe për çështje të tjera që janë në kompetenca të Këshillit. Me organizimin paraprak që do të çdo muaj do të ketë aktivitete në dy periudha edhe ato, nga janari në qershor dhe qershor dhjetor, për realizimin e këtij projekti para vendimit të Këshillit debatojnë edhe komisionet adekuate të Këshillit të Komunës së Dibrës. Shoqata atëdhetare Dibra Meseli në New York gjatë vitit që kaloi dha një kontribut të madh për komunën Dibër dhe dibranët në përgjithësi. Ai përkrau projekte të shumta në sferën e mbrojtjes shëndetësore, ndihmë humanitare, por edhe në organizim të jetës kulturore bavitëse në vendlindje. Me paraqitjen e pandemisë COVID-19 në kontinuitet, ndihmon në spitalin e Dibrës për patje edhe një përkrahje të fuqishme edhe për pushtetin vendor. Gjatë sezonit veror organizoi shumë aktivitete kulturore dhe sportive. Kryetari i shoqatës adhetare Dibra Dashnor Miftari paralajmëroi se përkrahje për në vendlindje do të jetë edhe gjatë këtij viti. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru pafshim.